ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. داشر بليزر أبو عمارة البراء بن عازب رضي الله عنه ترقون ثوت أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ب7 ونهانا عن 7. Dërguar I Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam na ka urdhëruar për 7 gjëra dhe na I ka ndaluar 7 të tjera. Amarna bi'iyadati al-marid wa ittiba'i al-janaiz wa tashmit al-'atis wa ibrar al-muqsim wa nasr al-mazlum wa ijabati ad-da'i wa ifsha'i as-salam. Thot Muhammed a.s. na ka urdhëruar që t'i bëjmë vizitë të smurit, të përcjellim xhenazën, t'i themi yerhamukallah atij që të shtit, t'i besojmë atij që na betohet, të përpiqemi ta përmbushim ato që kërkon. Pastaj thot të ndihmojmë njeriu në dëmtuar. Të përgjigjemi ftesës, nëse dikush na fton, të përgjigjemi ftesës së tij dhe t'i japim selam. 7 gjëra atëherë. T'i bëjmë vizitë smurit, të përcjellim xhenazën, të themi yerhamukallah atij që të shtit. Nëse dikush bën bejë, ta besojmë, I besojmë. Për shembull betohet. Wallahi, dhe e bosh këtë gjë, nëse ajo është halal, ta bosh. Nëse është një virtyt I mirë, një sjellje e mirë, një kërkesë e mirë, ja plotësosh kërkesën. Aleikum salam wa rahmatullah. Në qoftë se kërkon që të bësh diçka që është haram, atëherë nuk duhet të përgjigjesh, edhe nëse ajo është vetëm në Allahut. Për shembull, vallahi do vish për vizitë shtëpinë time. Përderisa nuk ke ndonjë dëm, dhe nuk ka haram në shtëpi, duhet shkosh. Se t'ja plotësosh kërkesën, sepse ajo është betuar. Ose vallahi do hash drejt ke unë, nëse shkon. Përderisa nuk dëmtohesh, dhe ushqimin e ka halal, duhet të përgjigjesh. Duhet ta respektosh dhe të plotësosh ben. Këto I dash ta për shembull, një fjalë. Të ndihmosh njeriu në dëmtuar. Nëse një person I ka rënë pa drejtësi, përpiqesh që ta ndihmosh, marr hakun. Aleikum salam wa rahmatullah. Ti përgjigjesh ftesës. Po të thonë dikush, sidomos ndafën, duhet I përgjigjesh ftesës. Por nëse dafma nuk ka haram. Nëse dafma ka haram, siç është pijet alkolike, muzika,
përzierja e meshkujve me femrat, atëherë nuk lejohet pjesëmarrja në këtë dashje. Ka edhe disa kushte të tjera. Pastaj thot dhe t'ja për selam. Për rregullat e selamit kemi folur në mësimin e kaluar. Qala wa inshadu dallati fi sab'il awwal. Sipas të transmetimit tjetër është përmendur dhe publikimi ose ekspozimi i mallit të gjetës. Nëse gjen një mall, duhet ta ekspozosh si ta gjeni zotin. Për shembull, nëse gjeni shumë parash, do t'i marrësh në mënyrë që mos i merr dikush që nuk i ekspozon. Do t'i numërosh mirë parat, do t'i ruash, edhe pastaj do të kërkosh të Zotin e tyre duke i ekspozuar këto para. Po si bëhet e ta'rifu biha, si bëhet ekspozimi i tyre? Ekspozimi i tyre nuk do të thotë që të tregosh njerëzve se kam gjetë për shembull 1.000.000 lekë. Por të thuash kam gjetur një shumë parash. Ai që i ka humbë, le të vi, të interesohet. Publikimi mund bëhet për shembull tek shtëpiat aty afër, ose ke tregu ku janë është gjetur, në kohën tonë mund bëhet dhe në mjetet e informacionit, mirë po kjo dukuri dhe kjo sjellje nuk njihet në vendin tonë, është e vështirë të zbatohet. Gjithsesi ke dyqanet, ke tregu, ke rruga, ke komshit, ke lagja, ku është gjetur shuma, bëhet ekspozimi. Dhe thuhet për shembull, është gjetur një shumë parash, të interesuarit dhe të vinë. Kur vjen dikush, në qoftë se arrin të gjejë tamam hosira që lidhen me këtë shumë parash, se që është shuma, monedhat që janë 500 lekëshe, 1.000 lekëshe, 5.000 lekëshe të mëra, nëse i përmend gjitha hosirat, ja e se është malli i tij. E në qoftë se nuk arrin me i përmend, kjo do të thotë që ai nuk është i zoti i mallit të gjetur. Wa nahana an sab'in, dhe thot Muhamedi alayhi salatu wasalam na I ka ndaluar 7 gjëra. Nahana anil khawatimi, au qala at-takhattumi bil-dhahabi wa shurbin bil-fiddati wal-qassiyyi wal-mayathir al-humuri wal-qassiyyi wal-hariri wal-dibaji wal-istabraq. Dhe Muhamedi alayhi salatu wasalam na I ndaloi 7 gjëra të tjera. E ka ndaluar që burrat të stolisen me unaz arit. Unazat e arit janë të ndaluara për burrat. Ari është I ndaluar për burrat. Gjithashtu thot e ka ndaluar pirjet me enë prej argjenti. Përderisa ndalohet pirja, konsumimi I pijeve me enë prej argjenti, atëherë në mënyrë më parësore ndalohet përdorimi I enëve të arit për konsumim pije, për të pimi fjalë. Atëherë përdorimi I enëve të arit dhe të argjentit është I ndaluar si për burrat edhe për gratë. U lejohet grave të stolisen me stoli ari dhe argjenti, por nuk u lejohet që të përdorin enë, ari dhe argjenti, përdorin sende ari dhe argjenti. Thot pastaj, I ka ndaluar dhe shtrojat e kuqe, ishte shtroja prej mundafshi në ngjyrë kuqe, të mbushura me pambuk ose me lesh, të cilat I vendosin mbi si shal, mbi deve ose mbi kuaj. Shalat kuqe, cope kuqe, prej mundafshi e mbushur me pambuk. I vendosin mbi deve ose mbi kal, edhe ulej, domethënë hipsin mbi to. Këto janë të ndaluara, sepse ishe veshje prej arit. Një arsye tjetër ishte se ishe kuqe dhe arsye tretë është se ishe ngjashme me ato që bënin njerëzit e huaj, jo muslimanë. E rëndësishme domethënë kishte përbërje mëndafshe dhe dihet që mëndafshi
është i ndaluar për burrat. Wal mayathir al humur wal qasiyye, al qasiyye ishte një lloj veshje, një copë që thurej me mëndafsh dhe fije liri, përzierje mëndafsh dhe fije liri. Masa mund të jetë kadifeja ose diçka tjetër. Domethënë, por kadifeja që ekziston në kohën tonë ndoshta bëhet me lesh edhe me fije mëndafshi artificial dhe jo origjinal. E rëndësishme, edhe kështu që ajo nuk përfshihet në ndalim. Ajo që përfshihet në ndalim është mëndafshi. Mëndafshi qoftë edhe i përzier me fije liri apo me fije leshi është i ndaluar, sepse në këtë hadith Muhamedi alayhi salam i ka ndaluar copat ose rrobat el qasi, që janë mëndafsh i përzier me fije liri, ketan. Por mëndafshi kuptohet ndalohet për burrat, ndërsa për gratë është i lejuar, sepse Muhamedi alayhi salam ka marrë një copë ari dhe një copë mëndafshi dhe ka thënë inna hadhani haramun ala dhukuri ummeti wa halalun li inathiha. Ka thënë këto dy gjëra janë të ndaluara për burrat e ummetit tim dhe të lejueshme për gratë e ummetit tim. Ka marrë një copë ari dhe një copë argjend dhe ka thënë këto dy janë të lejuara për femrat dhe të ndaluara për meshkujt e ummetit tim. Ka ndaluar thotë gjithashtu Muhamedi alayhi salam el harir mëndafshi, el istabrak është një lloj mëndafshi i trash dhe e dibed ishin sa rroba mëndafshi, pra lloje mëndafshi. El harir, el istabrak, el dibed janë lloje mëndafshi, disa prej tyre më të mira se si disa tjera, disa më shtrejta se sa disa tjera, por të gjitha këto thureshin nga fijet e mëndafshit, që merren nga krimi i mëndafshit, pra nga mëndafshi origjinal dhe jo mëndafshi artificial. Ai që ndalohet është mëndafshi origjinal. Marrim hadithe të tjera të cilat përmenden në këtë temë. Në fakt autori ka sjellë këtë hadith në këtë temë për shkak se së pari tregon se një prej urdhrave është që muslimanit i dalë në ndihmë muslimanit të dëmtuar, të ndihmojnë një njeri që i ka rënë pa drejtësi. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam një hadith tjetër ka thënë, hadithin e transmeton Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu: "Men marra fi shay'in min masajidina aw aswaqina wa ma'ahu nablun فليمسك أو قال فليقبض على نصالها لا يصيب أحدا من المسلمين بشيء منها." Këthën Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, kush kalon për jush në xhami ose në treg dhe me vete ka shigjet, atëherë le të vendos dorën në tehun e shigjetës. Shigjeta është prej druri, po ka atë thikën, domethënë. E ka në majet, pjesën e hekurit majet. Dhe ka thënë ta kap majën e shigjetës me dorë në mënyrë që të mos dëmtojë ndonjë musliman, mos plagos, mos gëvish ndonjë musliman. Se kur kalon në xhami, dhe pas shigjetën në dorë mund të gëvish ndonjë musliman. Kjo tregon mëshirën e madhe që tregonte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam për muslimanët. Kujdesin që tregonte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam që mos i prekte diçka e keqe muslimanët. Hadithi gjithashtu tregon etikën e përdorimit dhe mbajtjes së armës në Islam. Natyrisht njerëzit sot në kohën tonë nuk marrin më armë të këtij lloji,
por ka armë të tjera. Gjithsesi duhet me bë kujdes, armën me rujt, me e majt mirë që mos me dëmtuar njerëzit. Për shkak të pakujdesisë ka ndodhur që njeriu të ketë vrarë një tjetër. Ka ndodhur gjëra të tilla edhe në kohën tonë. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e ka ndaluar me ja drejtu armën tjetrit qoftë edhe me shaka. Se mundet që me, domethënë, pa dashje, mundet që ta dëmtosh. Prandaj nuk lejohet për shembull me drejtu armën atij tjetrit, armët e zjarrit, ato më rrezik dhe më keq, me drejtuar atij tjetrit. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër ka thënë: "Men rafa'a as-silaha alejna falaysa minna." Kush ngren armët kundër nesh, ai nuk është prej nesh. Pra, vërejmë që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë shumë i kujdesshëm për të rujt muslimanët, muslimanët të tonë nga të këqijat, nga damet. Hadithi tjetër është një hadith i transmetuar nga Abu Huraira radhiyallahu anhu, i cili tregon: "Qabbala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu وعنده الأقرع بن حابس فقال إن لي 10 من الولد ما قبلت منهم أحدا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فنظر إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال من لا يرحم لا يرحم. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam puthi Hasenin të birin e Aliut. Haseni Muhamedi alaihi wasallam e kishte nip. Aty pranë ishte dhe El-Aqra ibn Habis, që është një nga shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe tha, për ky Aqra'u tha: "Unë kam 10 fëmijë dhe nuk kam puthur asnjërin prej tyre." Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i hodhi vështrimin dhe tha: "Kush nuk mëshiron, nuk mëshirohet." Hadithi është në Buhari dhe Muslimi në dy sahihat e tyre. Muhamedi alayhi salatu wasallam ishte njëri i mëshirshëm dhe e tregonte mëshirën e tij sallallahu alaihi wasallam edhe duke përkëdhelur e duke puthur fëmijët sallallahu alaihi wasallam. Ka njerëz që mbajnë veten lart dhe u duket ulje që të përkëdhel fëmijën apo të puth fëmijën, por kjo nuk është sjellje e mirë. Dhe nuk ka qenë e tillë sjellja të dërguarit tonë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Puthjen e fëmijës dhe përkëdheljen e fëmijës Muhamedi alaihi wasallam e ka quajtur mëshirë, e ka quajtur keqardhje. Dhe jo vetëm kaq, por Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Men la yarham la yurham." Wa alaykum salam wa rahmatullah. Hajde ulu këto kujtim. Kush nuk mëshiron, nuk mëshirohet. Shpërbimi vjen sipas llojit të veprimit. Dhe dënimi vjen sipas llojit të gjunahit që bën njeriu. Kush nuk mëshiron njerëzit nuk ka për ta mëshiruar Allahun. Dhe kush i mëshiron njerëzit ka për ta mëshiruar Allahun subhanahu wa taala. Prandaj dhe i dërguari i Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë një hadith tjetër: "Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman, yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama." Ka thënë mëshiruesit ka për ti mëshiruar Ar-Rahman, mëshirmadhi, mëshiruesi. Mëshironi ata që ndodhen në tokë, që të mëshiroj Allahu i lartësuar, i cili është mbi qiell në lartësi. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në hadith tjetër ka thënë: "Irham turham." Mëshiro në mënyrë që të mëshirohesh. Një hadith tjetër. Aisha radhiyallahu anha thot: "قدم ناس من الأعراب فقالوا يا رسول الله أتقبلون صبيانكم؟ فقال نعم. فقالوا لكننا والله لا نقبل أولادنا.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أو أملك إن كان الله نزع من قلوبكم الرحمة. Vinë sa beduinët ishin shtektar që banonin në përshkretir ose në kodrat dhe malet e gazishët arabik dhe nuk nguleshin në një vend, po merrin çadrat edhe ndiqnin vendet me baktit dhe me devetet tyre, shkonin atje ku kishte bar, ku kishte kullot, dhe nga një vend lëviznin dhe shkonin në një vend tjetër, ishin shtektar. Vin një herë ke Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe bëjnë një pyetje të çuditshme. Than, a I puthni fëmijët? Muhamedi alaihi wasallam tha po. Ata thanë, ne nuk I puthim fëmijët. Ne pasha Allahu nuk I puthim fëmijët. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam tha, e ç'të bëj? Në qoftë se Allahu I Lartësuar ua ka heq juve mëshirën nga zemra. Këtë hadith e ka shënuar Buhari dhe Muslimi në dy sahihat e tyre. Dhe hadithin para këtij e ka shënuar gjithashtu Buhari dhe Muslimi në dy sahihat e tyre. Në ky hadith, së pari mësohet se mëshira është një veti në zemër. Dhe është Allahu I Lartësuar ai I cili I jep mëshirë në zemrën njeriu. Dhe në qoftë se Allahu ja heq mëshirën nga zemra e njeriu, ai atëherë bëhet I egër, bëhet I ashpër, bëhet I vrarë, bëhet I keq. Beduinët jetonin kushte të vështira, në kushte të ashpra, dhe natyra dhe karakteri I tyre bëhen I vrarë dhe I ashpër. Nuk dinë ata të përkëdhelin fëmijët, të puthin fëmijët, të lavdatonin fëmijët, ndërsa Muhamedi sallallahu alaihi wasallam gëzonte mëshirë të madhe. Allahu I Lartësuar dërgoi mëshirë për të gjithë njerëzit, sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me këtë fjalë, ka thënë nëse Allahu ka heq mëshirën nga zemra, tregon se një njeri që nuk përkëdhel fëmijën, nuk e fut fëmijën, nuk ka mëshirë në zemër. Ai që nuk mëshiron të voglin, me të vërtetë nuk ka mëshirë. Për që këto njerëz sot në kohën tonë, që subhanallahu, jo vetëm që nuk I përkëdhelin fëmijët, po nuk duan pas fëmijë fare. Ka njerëz në kohën tonë që thonë nuk martohemi, se nuk duan fëmijë. Ka njerëz që martohen, por nuk bëjnë fëmijë, nuk I duan fëmijë. Këta janë njerëz, këta janë të denatyruar. Këta nuk kanë mëshirë në zemër. Allahu I Lartësuar këtyre njerëzve ka heq mëshirën. Se po të kishë mëshirë, e po ta kuptonin siç duhet jetën, ata do të punonin, do të përpiqeshin që të bëheshin me fëmijë, dhe do të kishin mëshirë për fëmijët e tyre. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në një hadith ka thënë men beda jafa. Kush jeton si shtektar si nomadët, bëhet I ashpër. Prandaj është e rekomandueshme që njeriu të jetojë në qytete, në qendra, banuara, nuk ka kontakt me njerëzit, të bashkëbisedon me njerëzit, sepse duke bashkëbiseduar, duke nderë njerëz me njëri tjetrin, zbuten dhe karakteri dhe sjellja e tyre. Lutim Allahun subhanahu wa taala që të na dhurojë mëshirë në zemër dhe të na I zbusë zemra. Jerir ibn Abdullah radhiyallahu anhu ka treguar se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Men la yarhamin nasa la yarhamhu Allah." Kush nuk mëshiron njerëzit, nuk e mëshiron Allahu subhanahu wa taala. Edhe ky hadith, sikur se hadithet e tjera, na nxit që të kemi mëshirë për njerëzit. Të tregojmë mëshirë për njerëzit. Mëshirë muslimanit tregon jo vetëm për muslimanët, por edhe për jo muslimanët. Mëshirë muslimanit tregon edhe për kafshët. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam një herë ishte në një udhëtim me shokët e tij. Dhe shkon profeti për të kryer një nevojë. Shokët e Muhamedit alaihi wasallam shikojnë një humara. Muzë ato.
Nëse kemi freskim, po mylla. Që e ke fundi që i shpajnë këta. Mirë. Utruk. Mos. Asa, tjë, këtë rejshë. Po. Atëherë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte në një udhtim. Dhe shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam shikojnë një humara. Një laureç. Një shpend. Në dvejtit e saj, në zogjt e vegjit. Dhe ja morën zogjt. Ajo filloi të fluturonte përpas të krahët dhe silli rrotull. Dhe i vinte keq për dvejtit e saj. Vjen pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i thotë, kush e ka lënduar këtë kafsh? Kush e ka marrë vegjët? Ta neve dërguar e Allahut, ta kthejeni të vegjët e saj. Edhe ja kthyen. Për shikoni se si Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka mëshiruar edhe kafshën. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka mallkuar ata që damkosin kafshën në fytyrë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ndaluar mundimin e kafshës. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka ndaluar që të ngarkohet kafsha më shumë se çfarë përballon. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka ndaluar keqtrajtimin e punëtorëve, të shërbëtorëve dhe të skllëvrëve. Se ka urdhëruar që skllëvrit me ushqim, me gjëra të ushqimit vetë, dhe me udhon veshje, nga veshje që kemi dhe vetë. Sallallahu alaihi wasallam. Hadithi tjetër. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e transmeton Abu Huraira radhiyallahu anhu ka thënë: "Idha salla ahadukum bin-nasi falyukhaffif fa inna fihim ad-da'if as-saqim wal-kabir wa idha salla ahadukum li nafsihi falyutawwil ma sha'a." Ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, kur ndonjëri prej jush të pri imam njerëzve, atëherë thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, le ta fal namazin shkurt, ecoj drejt. Kur ndonjëri prej jush, thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, të pri imam njerëzve, le ta fal namazin shkurt, mos e zjas, sepse pas ti falen njerëz të dobët, njerëz të smur dhe njerëz të moshuar. Ndërsa kur të falet në vete, le ta zjas namazin sa të dëshiroj. Sipas një transmetimi tjetër, sa hadith është në Buhari dhe Muslimi, thot ka edhe nevojtar, ka edhe njerëz nevojtar, njerëz punëtor, njerëz hallexhi që falen pas tij. Në ky hadith atëherë mësohet se kur njeriu u prin imam njerëzve, nuk duhet që ta zjas namazin shumë. Po të lexoj ato sure që lexonte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam namazet farze. Mund të lexohen për shembull suret nga surja Hujurat e mpas deri nga fundi i Kuranit. Mund të lexohen ato sure të shkurtra që përmban juzi amma. Në sejdë dhe në ruku minimum është me thonë 3 herë subhan rabbiyal a'la në sejdë dhe 3 herë subhan rabbiyal azim në ruku. Nësa me zjat ruku dhe sejdën, ai sa e zjat se i dërguar Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, duhet me e bon llogari me qëndru ai sa mund thuash 10 herë subhan rabbiyal a'la në ruku
në sejdë dhe 10 herë Subhana Rabbiyal Azim në ruku. Se kjo përmendet në një hadith, Umar ibn Abdulaziz, Enes ibn Malik shikon Umar ibn Abdulazizin duke fal namaz. Dhe thot nuk kam pa njëri thot që e falte namazin më të ngjashëm me të dërguarin e Allahut se sa ky burr thot. Umar ibn Abdulaziz ishte halif para muslimanëve, po atëherë ndoshta ka qenë guvernator në Medinë. Allahu di më së miri. Thot transmetuesi thot edhe algoritëm sa qëndronte në ruku dhe në sejdë thot Umar ibn Abdulaziz thot. Dhe vërejtën që qëndronte thot sa për 10 sa mund thuaje 30 herë Subhana Rabbiyal A'la në sejdë dhe 10 herë Subhana Rabbiyal Azim në ruku. Po natyrisht, që 3 herë thua Subhana Rabbiyal Azim, thua dhe llojet e tjera të dhikrit që thua në ruku. Pa më të algoritës që mos me i kalu kohën sa mund thuash 10 herë Subhana Rabbiyal Azim në ruku. E njëjta gjë edhe në sejdë, thua 3 herë Subhana Rabbiyal A'la dhe thua dhe ato llojet e tjera të dhikrit, por me llogaritë që mos me kalu kohën që të duhet për të thënë 10 herë Subhana Rabbiyal A'la. Minimumi është me qëndru ruku dhe sejdë sa të qetësohesh dhe thuash të paktën 3 herë Subhana Rabbiyal A'la në sejdë, 3 herë Subhana Rabbiyal Azim në ruku. Atëherë shikohet diçka ndërmjet, domethënë nga 3 deri në 10 herë, siç e përmendëm. Pra, jetë koha kaq sa mund të thuash 3 herë ose 10 herë po ndërmjet tyre dyjave në ruku dhe në sejdë. Kjo është ajo e mesmja dhe ky ka qenë namazi i të dërguarit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam kur u printe njerëzve. Kështu që kur thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam kush u prin për imam njerëzve le ta shkurtoj namazin, nuk ka për qëllim që me e fal namazin aq shpejt saqë njeriu të mos qetësohet kur qëndron kam, kur vjen ruku, kur çohet nga rukuja dhe qëndron kam pas rukuje, kur shkon sejdë, ndërmjet dy sejdëve, nuk është ky qëllimi. Nëse njeriu nuk qetësohet, nëse njeriu nuk i kryen siç duhet, të kushet namazit nuk i quhet namazit. Por qëllimi është që mos me e zgjat shumë, sepse ka njerëz nevojtar, ka hallaxhi, ka punëtor, ka të dobët, ka të smur, ka të moshuar. Kështu e ka justifikuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam urdhrin e tij. Ndërsa kur njeriu falet në vete, le ta zgjasë sa të dëshiroj. E njëjta gjë mund të themi edhe për rastin kur njeriu është me një grup njerëzish të kufizuar, me të cilëve nuk ka ndonjë nevojtar, nuk ka ndonjë hallaxhi, dhe e pëlqen që ta zgjasë namazin, atëherë mund t'u zgjasë atyre namazin me pëlqimin e tyre. Së fundës zgjatja e namazit është e ndaluar, sikur se përmendet në hadith e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo tregon mëshirën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam për ummetin e tij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte i mëshirshëm dhe ka këshilluar imamit të jetë mëshirshëm. Se zgjasë namazin se ka nevojtar, ka hallaxhi. Aisha radhiyallahu anha tregon e thotë: إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يدع العمل وهو يحب أن يعمل به خشية أن يعمل به الناس فيفرض عليهم. Thot Aisha radhiyallahu anha, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ndonjëherë e linte ndonjë punë, edhe pse pëlqente që ta bënte, nga frika se mos e kryenin njerëzit, duke marrë për shembull Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, dhe pastaj u bëhej detyrë. Pejgamberi kishte mëshirë të madhe për njerëzit dhe kishte frikë se mos diçka që nuk është detyrë për ummetin mund të bëhej detyrë. Dhe këtë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e ka treguar në shumë raste, për shembull, për rastin e namazit taravive, e fal disa net namazet taravive me xhamat, me shokët e tij në xhami, edhe pastaj tha: O njerëz, sa unë e di se që ju mlodhën në xhami, po mlodhën në xhami o pejgamberi nuk dole, tha. Por tha,
falën shtëpiat tuaja. Sepse namazi më i mirë njeriu është që e fal shtëpi përveç namazeve farze. Dhe gjithashtu ka justifikuar me faktin ka thënë që kisha frikë se do të bëhej detyrë namazi i natës. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë për bizvakun, sikur të mos e vija e vështirësi, në vetin tim kisha për t'i urdhëruar të përdorni mizvakun sa herë që falë namaz, ose sa herë që marrë abdest. Aisha radhiyallahu anha këtu tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam I linte disa punë edhe pse I pëlqente. Nga frika se mos I bënin njerëzit, duke marrë për shembull pejgamberin dhe pastaj u bëshin detyrë. Pejgamberi ishte I mëshirshëm, nuk doshte që t'u bëshin detyrë njerëzve gjëra që ata nuk I kanë detyrë. Dhe daveqiu duhet tregohet I mëshirshëm me njerëzit. Thirrsi duhet tregohet I mëshirshëm me njerëzit, muslimani duhet tregohet I mëshirshëm me njerëzit. Mëshirojmë për shembull fillestarët në fe. Dhe t'i shpëtojmë nga të këqijat, nga smundjet, nga tmetat që kanë pak e nga pak. Fillojmë me gjërat më të mëdha, siç është shirku. Pastaj me namazin t'i ndalojmë nga shirku e para, pastaj t'i flasim për namazin e kështu me radhë. Se mbase nuk e përballojnë që të flasë për të gjitha çështjet e fesë një herësh. Dhe në shumicën e rasteve njerëzit të tillë janë. Është e vështirë që njeriu të ndrojë menjëherë. Po fillimisht I flet kundër shirkut, të hequr nga shirku, të mos vdes në shirk, të shkojnë zjarri në xhenem gjithmonë. Pastaj flet për namazin, e kështu me radhë për detyrat e Islamit, I flet pastaj edhe për haramet, por dhe largimi I njeriu nga haramet një herësh, mbase është I vështirë, kështu që e këshillon pak nga pak. Fillimisht të heq dorë nga ato gjunahe të mëdha, siç është zinaja, konsumi pijeve dense, ngrënia e mishit derrit. Pastaj kalohet edhe ke gjunahe të tjera kështu me radhë. Tregojmë mëshirë ndaj njerëzve dhe nuk ua bëjmë të ndaluar diçka që Zoti e ka bë halal. Kjo është shumë e rëndë. Ose nuk ua bëjmë detyrë njerëzve diçka që Allahu I lartësuar nuk ua ka bë detyrë. Detyra është ajo që Allahu ka caktuar detyrë. Dhe haram është ajo që Allahu I lartësuar ka caktuar haram. Ne nuk I tejkalojmë kufijtë e caktuar nga Allahu. Dhe nuk I ndryshojmë ligjet që ka caktuar Allahu subhanahu wa taala. Kur muslimani është në situatë vështirë, ka lehtësime që I bën shariati, dhe duhet pranohen këto lehtësime, dhe të tregojmë njerëzve në mënyrë që ata të mos bien në vështirësi, se feja Allahu subhanahu wa taala është e lehtë dhe nuk është e vështirë. Pra ka aspekte ku ne mund të shpalosim mëshirën për njerëzit, ne si davetçi, ne si ftues në Islam, ne si vëllezër musliman, do të thojmë njerëzit në Islam, do të shpëtojmë njerëzit nga xahilijeti, nga problemet. Hadithi që vjen pas këtij. Aisha radhiyallahu anha tregon: "Nahahum an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam 'an al-wisal rahmatan lahum. فقالوا يا رسول الله إنك لتواصل. قال إني لست كهيئتكم إني يطعمني ربي ويسقيني." Muhamedi sallallahu alaihi wasallam I ndaloi shokët e tij të agjëronin pa ndërprerje, si mëshirë ndaj tyre. Kështu tregon Aisha radhiyallahu anha. I ndaloi. Do të thotë se agjërimi pa ndërprerje është haram, është ndaluar. Do thotë agjërimi pa ndërprerje. Agjërimi pa ndërprerje do të thotë që të agjërosh pa çel fare gjatë natës. Agjërosh 2-3 ditë shumë radhë, pa çel natën. Edhe bashkon mes 2-3 apo më shumë ditëve në agjërim duke mos çel natën. Këtë gjë e ka ndaluar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po pse e ka ndaluar? E ka shpjeguar Aisha radhiyallahu anha, ka thënë rahmeten lahum, ka thënë si mëshirë për ta.
Se pejgamberi i vinte keq për shokët e tij, vinte keq për muslimanët. Nuk duhet që të mundoheshin. Rregulla është që agjërim të mahet nga agimi deri në perëndimin e diellit. Pas perëndimit të diellit është e pëlqyeshme as sunet që njeriu të shpejtojë të çelë. Nuk është e pëlqyeshme vonimi i iftarit. Ndërsa nëse njeriu nuk çel fare gjatë natës dhe bashkon agjërimin 2 ditë apo më tepër, pra gjëron pa ndërprerje, kjo është ndaluar. Ka ndaluar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po ka një hadith që e lejon me agjëru pra mos me çel deri në syfyr. Ka thënë men kana minkum muwasilan falyuwasil ila as-sahar. Po dëshiron për ju të vazhdoj agjërim pa ndërprerje, atëherë ta vazhdoj deri në kohën e syfyrit. Po jo më tepër. Aleikum salam, ahlan filbab. Po jo më tepër. Siç e thamë për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ndaloi shokët e tij nga kjo formë agjërimi si mëshirë për ta. Allahu e ka bërë agjërimin të lehtë. Na e ka bërë detyrë me agjëru natën. Nuk na e ka bërë detyrë që ta agjërojmë pa ndërprerje. Ka saktuar nga agimi deri në perëndimin e diellit dhe kam javë lehtësime. Pastaj vetëm një muaj agjërim është në vit. Kjo është mirësi nga Allahu i lartësuar për ne. Mirë për shokët i bëjnë një pyetje të çuditshme Muhamedit alayhi sallam. Than ja Rasulullah, innaka la tuwasil. Than o i dërguar e Allahut, po ti agjëron pa ndërprerje. Dhe në fakt Muhamedi sallallahu alaihi wasallam agjëron disa ditë pa ndërprerje. Nuk çiste fare gjatë natës. Than ti e bën këtë punë, edhe ne duhem ta bëjmë si puna jote. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam tha inni lastu ka hayatikum, fa unë nuk jam sikur se ju. Kam një të veçantë, të cilën ju nuk e kemi. Mua më ushqen Allahu dhe më jep shtëpi Allahu i lartësuar. Për çfarë ushqimi dhe për çfarë pije flitet këtu? A flitet për ushqim dhe për pije materiale, që Allahu ja sillte në mënyrë të jashtëzakonshme ushqimin dhe pijen Allahu, Muhamedi ose në ushqim me ta, apo flitet për fuqinë, për fuqinë dhe energjinë e ushqimit që Allahu i lartësuar ja jepte në trup Muhamedit alayhi salam. Në fakt flitet për këtë dytë. Pra, pejgamberi nuk ushqehej dhe nuk pinte, po Allahu i lartësuar ja mante trupin në gjendje, ja ruante trupin në gjendje dhe jepte fuqinë e ushqimit dhe të pijes, gjë të cilën nuk e kishin shokët e tij, nuk e kishin shokët e Muhamedit alayhi salatu wasalam. Ndaj ata i ndaloi. Në fundi i muajit Ramazanit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ndalu, po ata nuk u ndalën, vazhduan agjërimin pa ndërprerje me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Atëherë pejgamberi vazhdoi agjërimin pa ndërprerje, nuk e ndërpreu. Kel munekkid lahum. Për të bërë mësim. I po doli hana Shawal. Edhe u ndërprej agjërimin. Sa pejgamberi sigur tha, vazhdon të kisha vazhduar, domethënë si dënim edhe si mësim për ta. E rëndësishme me fjalë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka ndaluar të agjërohet pa ndërprerje si mëshirë për ummetin e tij sallallahu alaihi wasallam. Një hadith tjetër, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, sikurse ka transmetuar Abu Qatada Rub'i ibn Amir radiyallahu anhu, thot Rub'i, Abu Qatada Rub'i thot, ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, inni la aqumu ila as-salah wa uridu an utawwila fiha fa asma'u buka'a as-sabi fa atajawwazu fiha karahiyata an ashqa ala ummi. Ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ndodh që unë të çohem për fal namaz. Me niyetin që ta fal namazin gjatë. Mirë po thot, gjatë dhe gjatësia e zakonshme, ajo mesatare që ne e përmendëm. Por thot, dëgjoj të qarët e ndonjë fëmije dhe e shkurtoj namazin.
nga frika se nuk i pëlqen apo se mundohet e ama e tij. Se nuk duhet që të mundohet e ama e tij. Dhe në këtë mas arrinte mëshira e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ky hadith tregon se lejohet që gratë shkojnë falën në xhami. E dyta, lejohet që të merren fëmijët në xhami. Lejohet që gratë, të cilët kanë fëmijë të vegjël, i marrin me vete në xhami. Kjo është kuptimi i hadithit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe mund të ndodhë që fëmijët bëjnë zhurmë, por duhet i qetësojmë. Mund të ndodhë që fëmijët të qajnë, të përpiqet ama ta qetësojmë, megjithatë diçka e tillë mund të ndodhë. Largimi i fëmijëve nga xhamia nuk është i saktë. Një hadith e thotë xhennibu sibyanekumul masajid, largoni fëmijët tuaj nga xhamia, nuk është hadith i saktë. Fëmijët merren në xhami, mirë po duhet të jenë të pastër, të truhet pastërtia e xhamisë, të mahen mirë fëmijët, truhet qetësia, mos lejohet fëmijët që të bëjnë zhurmë të qetësojnë të tjerët. Merren fëmijët në xhami, por kjo nuk do të thotë që të lejohen të bëjnë zhurmë e të bëjnë potere në xhami. Hadithi gjithashtu tregon se mund të ndodhë diçka dhe imami e shkurton namazin. Ka nisë sure disi gjatë e lën gjysmë nëse ndodh diçka. Ngjon të qahet një fëmijë, një nën që po mundohet, një musliman që ka një hall, e shkurton namazin. Sikur se ka vepruar i dërguari i Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe hadithi i fundit që kam për shpjeguar për sonte. Është një hadith i transmetuar nga Jundub ibn Abdullah radhiyallahu anhu, i cili ka treguar se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Men salla as-subha fa huwa fi dhimmati Allah, fala yatlubannakum Allah min dhimmatihi bi shay'in, fa innahu man yatlubhu Allah azza wa jalla min dhimmatihi bi shay'in yudrikuhu, thumma yakubbuhu ala wajhihi fi nar jahannam." Ka thënë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, kush e fal namazin e sabahut me xhamat në xhami, ai është në garancinë e Allahut. Allahu ato e ka marrë në mbrojtje, Allahu kujdeset për ta. Prandaj thot bëni kujdes. Mos prekni një njeri që është në kujdesin e Allahut. Që është në mbesën e Zotit. Se kush bën kështu, Allahu i lartësuar e dënon. Dhe e hedh pastaj me fytyrë në zjarrin e xhehenemit. Allahu i lartësuar në ruaj prej tij. Ky hadith tregon për disa gjëra. E para, të ruhemi të mos dëmtojmë namazlit, se kush dëmton një evlija, një mik, një njeri të dashur tek Zoti, është luftë me Allahun. Dhe Allahu i lartësuar e çon zjarrin e xhehenemit, Allahu na ruaj prej tij. E dyta, kush fal namazin e sabahut me xhamat, në xhami rregullisht, ka mundësi të madhe që të jetë evlijat, jetë i dashur e Allahut. Sepse ka përmendur Muhamedi alayhi sallam këtë hadith, këtë gjë në mënyrë të veçantë, ka theksuar këtu. Dhe hadith thot: "Men aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb." Ka thënë Allahu në një hadith qudsi, kush dëmton një mik të timin, një evlija të timin, unë i kam shpallur luftë. E treta, hadithi tregon për vlerën dhe mirësinë e madhe të namazit të sabahut me xhamat. Prandaj vëllezër, mos e lam këtë namaz, mos na kaloj asnjëherë namazi i sabahut me xhamat në xhami. Përpiqemi ta falim këtë namaz me xhamat në xhami. Mirësitë e këtij namazi me xhamat në xhami janë shumëta. Kur fal namazin aty të sabahut me xhamat, i quhet se është falur gjithë natën. Ka thënë një hadithi tjetër i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, kur shkon në prerësia në xhami për të falë namaz, do të ketë dritë plot ditën e gjykimit. Do thot një hadith tjetër i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ndërsa ky hadith thotë do të jetë në ruajtjen e Allahut. Do të jetë nën kujdesin e Allahut subhanahu wa taala, dhe kjo është
Në dobija e katërt që del nga ky hadith, Allahu i lartësuar I merr në mbrojtje, në ruajtje ata njerëz të cilët falin namazin e sabahut. Elus Allahu subhanahu wa ta'ala që t'i bëjë të dobishme kështë gjuam, elus Allahu lartësuar që sikur na bashkoi këtu për të dëgjuar këto hadithe të mësim, na bashkoi në xhenetet e